Ne gjendemi në një regjim i cili nuk intereson as pak trashëgimia kulturore. Ajo që atyre u intereson është nga ish teatri kombëtar ta kthejnë në qendër biznes, sepse për ata është biznes çdo gjë. Është jeta jon, është ardhmja jon dhe mbi të gjitha trashëgimia kulturore. Ne gjendemi këtu sot dhe unë jam këtu sot për të shprehur indignatën time, sepse kam qenë midis shumë intelektualve, njerëzve të nderuar, aktivistë shoqërisë civile, të cilët kontribuan në mënyrë unike, në mënyrë shumë qytetare, na frymëzuan mbi të gjitha kur ndodhi tërmeti, që gjithë qytetarët e Tiranës u dyndën këtu, duke lënë kryetarin e bashkisë që të hapte depot e veta për të quar ndihmë, ndërkohë që qytetarët kishin më shumë besim tek Alianca për mbrojtjen e teatrit kombëtar. Kjo tregoi se fryma ishte e fortë dhe kjo frymë i bëri ata që të trembeshin, i bëri ata që të vinin në mes të natës dhe të lëshonin policinë e shtetit, të lëshonin forcat speciale, a thua se këtu gjendeshin terroristë. Ndërkohë që këtu gjendeshin njerëzit më të denjë të këtu, njerëz të cilët nuk bën kompromis me krimin, me pazaret e errëta, njerëz të cilët qëndruan stoi deri në fund. Por fatkesisht, ata me forca të shumta erdhën dhe e shkatruan, e gllabëruan me gjithë materialet që ndodheshin brenda, me çdo lloj instrumentash që kishte teatri kombëtar. E si mund të harrohen ato? E kush është ai që i haron e mbi të gjithë ai që ka përjetuar? Se çdo më thon të jetoje midis artistëve, atyre artistëve të vërtet, dhe jo atyre artistëve që nga artist u kthyen në politikan, që ndryshonin deklaratat e tyre në mëngjesin dark. Jemi këtu sot për të treguar dhe për të kërkuar drejtësinë, për të kërkuar që teatri kombëtar të rikthehet aty ku ishte dhe siç ishte, dhe të dënohen ata të cilët dhanë urdhrin, hodhën firma, që kaluan me procedurë të përshpejtuar shkatrimin e teatrit kombëtar, duke vënë rrezik jetën e njerëzve që gjendeshin aty. E si mund të harrohet kjo gjë? Fryma e protestës, fryma e kërkimit të së drejtës duhet të prevalojë mbi çdo gjë, sepse ata duan që ne të demoralizojmë, që ne mos kërkojmë të drejtën, por ne do ta kërkojmë gjithmonë të drejtën. E drejta është dynore dhe do t'i shkojmë deri në fund.